Përsa i përket policisë kriminale është një sfidë në vete, aqë më shumë që e kam edhe se sfidë personale për shkak se vi nga kjo shërbim. Strategia për ta rimëkëmbur, për ta quar në nivel tjetër policinë kriminale, pa dyshim e para është aftësimi profesionali këtyre oficerve. Dhe bendoj që e thash dhe më përpara Akademia Policisë do të japë një hapë cilësor në këtë drejtim. Përsa i përket shtimit të strukturës, në strukturën e re që do miratohet në zbatim të ligjit, besoj që do të shikohet me prioritet, gjë për të patur një mbulim më të mirë të zonave me specialistë të hetimit dhe specialistë policisë kriminale. Përsa i përket përpajisjen me mjete gjurmuse të policisë kriminale, këto janë mjete sekrete për cilat unë nuk mund të flasë në këtë komision, por ju vën dispozicion në ndërruar kryetar për ata personet janë të pajisur dhe me certifikatë sigurie, mund të vini të shikoni gjithë praktikën që ne bëjmë për të pajisur policinë me këto mjetet, cilat nga viti në vit për inovojt, pa dishim edhe me ndimën e donatorve të huaj. Përsa i përket pagave, ato sa po janë nështruar një rritje, në besojt gjithë jemi koshen që paga asë njerë nuk mjafton, sa doj që ta kesh gjithmon këtë tendensën për ta rritur, është natyra njerëzore që e kërkon. Por, pa dyshim që dhe vizioni i ministrit Brendshëm dhe i qeverisë është që paga e punësit policisë të kapi shumë shpejt pagën e punësit policisë të rajoni. Shpresoj brënda dy vjeçari do ishte ideale, por kurdo që ajo të ndodhi është një lajmë i mirë. Përsa i përket pajisjes me mjeteve speciale të forcave RENEA apo të forcave të sigurisë kombëtare, është parashikuar dhe në buxhet për blerjen e 20 automjeteve speciale, është parashikuar 20 milion lek për blerjen e automjeteve speciale, si dhe 20 milion lek për blerjet e automjeteve të kalushmërisë lartë për të aksesuar zonat malore apo zonat ku kalushmëria është problematike, pikërisht në zbatim të strategjisë për kultivimin e kanabis apo të parandalimit të krimeve që ndodhin në këto zona. Gjithashtu një 50 milion lek janë parashikuar edhe për blerjen e armatimeve, cila i përfshin pajisjen të këtyre forcave me pajisje dhe me armatim më të kohës. Përsa i përket tas forcave, në qofse e kuptova drejt pyetjen tuaj, pa dyshim që është atributi drejtorit përgjithshëm për të ngritur të punë dhe buxheti e ka parashikuar. Pikërisht trajtimi me dieta, me shërbime, apo me pajisje për qëllimet të këtyre hetimeve apo këtyre tas forcave që mund të ngrihet, është një gjë që mund të bëhet. Dhe është bërë në rastet caktuara. Shpresojmë që situata kriminale mos ta kërkojë një gjë të tillë, por në ato raste do ta kërkojë padyshim që buxheti i ka parashikuar dhe këto raste. Për sa i përket pagesave për qera, aktualisht punonjësit marrin një pagesë e cila është e parashikuar si ndim transferim largim nga vend banimi. E di që ajo nuk mjafton, por për transfert quhet, largësi nga vend banimi, jo për transportin, nuk parashikohet për jepet si kuot për largësinë e shtëpisë nga vend banimi i punës i ka. Mendoj që kredite buta ka qenë një hap i mirë sepse shumë punonjës sot kanë arritur të sigurojnë një stre dhe në qofse do të rritej numri do të ishte ideale në qofse na jepni të mbështetje, se është mesazh shumë i mirë që japim trupës për mbështetjen në këtë drejtim. Sigurisht që ka kërkesa. Dhe ka kërkesat si numër sa janë tani nuk ta them dot se nuk ka lidhje edhe me buxhetin, po që në një moment tjetër mund ta diskutojmë edhe këtë si numër. Vështirësitë për RENEA ka një vështirësi që trajtohet ndryshe nga gjithë strukturat e tjera, nuk besoj të ketë ndonjë problematik në atje që duhet arrisim. Padyshim. FNSH-t marrin dhe ato vështirësinë e vet. Atë ka një problem të prapambetur me mosmarrjen e dietave që e përmenda, që besoj do të realizohet shumë shpejt me alokimin e fondit. Brenda vitit 2024 do të i marrin të gjitha ato shërbime që kanë kryer. Faleminderit. Faleminderit zoti Proda, zoti Alibeja. Juve nuk pa kujtojnë e një tërtajnë, se di që jeni në pyte të jetë profesional. Mirë është mos më kujtojnë e një 55. Vedëm aty që ndrota ma. Edhe 24 njështë.